Po fillojmë seancën e ndërmjetësimit me ndërmjetësin ton Eni Çobani, që e përshëndesim. Jemi në rubrikën Shqim në Gjyq dhe sot në kanë ardhur dy ish shok. Do shta mund t'jen dhe shok akoma, ose mund t'ket mbetur, ose urojmë që t'jen përsëri, por të pak të sot kanë ardhur si ish shok dhe kemi zotin Raimond dhe zoti Dimitër. Ka gjithmonë një problem kur janë dy shok, i besojnë njëri tjetrit, i japin para hua njëri tjetrit dhe pastaj lindin problemet. Pyetja ime, zonja Eni, është: sa do shok të ngushtë ta kesh dikë, a mund t'i besosh? Duke i dhënë para borxh? Unë them që po. Megjithatë, këtu do shikojmë gjatë programit se çfarë ka ndodhur. Përshëndetje Ardi, përshëndetje gjithë ju këtu në studio, përshëndetje gjithë shqiptarëve që po na ndjekin këto momente. Dhe edhe pse i falenderoj dhe i përshëndes seancë pas seance, përsëri ma kërkojnë. Atëherë edhe një herë, një përshëndetje të gjithë shqiptarëve në Kosovë. Të gjithë Kosovës, përshëndetje, ma kërkojnë në mënyrë permanente javë për javë, por nuk mund t'i përshëndes javë për javë, megjithatë po ju plotësoj një dëshirë. Përshëndetje Kosovës, ju duam fort dhe ju ndjejmë si veten tonë. Pra nuk jemi të ndarë asnjëherë. Neve sot kemi Dimitrin. Në fakt unë do të preferoj ta thrisnim Jimmy. Ardit është një emër të cilin besoj dhe Raimondi e ka më familjar, pra këtu kemi Jimin. Më mirë kupton besoj dhe Dimitri, më vjen më mirë të të thras kështu, dhe njëkohësisht dhe Raimondin. Tani Ardit, para se të filloj kjo seancë ndërmjetësimi, edhe Dimitri do të më mirë kuptoj, unë dua ta falenderoj Raimondin. Pra është një njeri që vërtet ka një konflikt shumë të gjatë me Jimin, por sot ju përgjigj seancës tonë ndërmjetësimit. Pra falenderimin e filloj me Raimondin. Sepse pa Raimondin, ne nuk do ta bënim dot seancën e ndërmjetësimit. Por mbi të gjitha, falenderoj shumë për besimin që më dha Dimitri pikërisht për të bërë këtë seancë publike. Dimitër, edhe një herë shumë faleminderit. Fjala është për ju. Seanca është tuaja. Besoj që keni kohë që nuk e keni takuar Raimondin. Është rasti sot. Vite. Po. Është rasti t'i themi gjithçka njëri tjetrit. Me mbrëmje zonja Eni, me mbrëmje zoti Ardit. Përshëndetje. Në mbrëmë publiku, ju bëj një pyetje. Doni këshilla nga një mashtrues që të përfitoni para, ja ku e keni. Ndoshta nuk do ishte mirë ta fillonim kështu, zoti Dimitër, megjithatë, kur të dhëm, kur të dhëm këtu, po. Çu bëhet hyrja? Edhe ky do vrar, po se baj dot burgun unë. Gjove? Unë se bëj dot burgun, pa ky do vrar me bungoj. Ky maskara. Se ka 12 vjetë që po më mashtron. Në qëllan file ke gjithë këtë plerë, mojtë. Që më prurë e këtu. Të lutem. Do shtë anë do ishte një qikë më. Mos kalojmë në këtë gju. Që të mos kalojmë në këtë gju, me jetë 10.000 dolarë mua, se i ke unë, s'flasë më. Dëkordër? Ka që edhe ka pak, po të thënë. Unë doja u jepja, po do t'ju merë edhe një firme dhe disa kushte dhe disa gjëra. Po këtu është e keqa, që duhet kesh besim të kun. Edhe unë pata besim, edhe jadash për biznes. Në 2005 në kjo punë, ndërtova biznesin, bashkë këta, unë punoja si qenë, me bukësat, me qepë, me kripë, në tokat e lushjes që ka i, që i ka fitu me 7501-shin. Pra, njoja juaj kur ka filluar, Gjimi, se e filluam një qik jo mirë të themi seancën e ndërmjetësimit, kërkojmë dijes për gjithë publikun, fjalët që ju përdorët në fakt nuk janë për një seancë, ndërmjetësimi, me gjitha të, halli ju qonë që të flisin dhe në këtë gju. Kur e keni njojtur, zotë Raimond, të filluam një historinë? Kur të humbet 10.000 lekë, të vjen keqë, jo 10.000 dolarë. Po, gjove? Jam shumë dakord. Pra, kur fillon... Dhe sa do bëjshin ato 10.000 dolarë për 12 vjetë? Dakord, tani kur e keni njojtur zotin Raimond? Se na intereson dhe për publikun... Unë isha në punë time, po, këmë njohë. Po. Si gjithë shqiptarët punojshim taksi pa licencë. Po. Një ditë vjen aty, më merë taksia, që e ke shpia, më jep atë... Pagesën e taksisë. Pagesën po. Që si mbas rrugve që bëshim ne. Po. Vjen do nesër me më pra, pas të eva, unë misuam. Po. Vjen puna pasaj, më bën një ofertë. O Gjimë thot, a i këmë punojmë lushnja? Ja bole, unë që punë këmë lushnja, unë ditë, e pëmë punën ti me këtu. Pra ju njojtët në Tiran, apo jo? Po pra taksi, taksi në Tiran. Linde rrimë Tiranë. Dhe ju ofronë që të shkonit punoni në lushnja? Në lushnja, kam tokat e mija, tha. Po? Edhe,
Kam filluar të ndërtoj një stall, marrin vishat, pa ikë, i thash, ku mor vesh nga vishat, i thash, mbledhë, unë si zanate kam elektromekanik. Po. Po, hajde. Si përfundim, ma pordhi menjen, pik mua beti. Po. Hypëm ato buzit, e ne shkum lushnja. Po. Zbritëm në plug. I mbaj mënë si të shikë, këtu e 12 vjetë. Nga plugu pastaj më këmë, beth një orë i 10 minuta, i orë i gjysë. Që arritëm kje stalla. Po. E me gjithmen ishte një knajsi. Po. Të shikoj e fushën. Edhe stallën që e kishtë ndrejt në 5-6 bloqe. Po. Ishte gogja e madhe. Po. Kjo është, thë të shi. Edhe mund përgjehu në fakt. Me thënë drejten, do marim vishë atë ta. Do i shesim për mishë, edhe këshu, edhe thash me vete dime, pse, mos punoj. Por, tha, është i gjithë, thash i tha, duhen para. Po, sa para duhen, thash, të unë kisha më njënë disa. Po. Pa, duhen e rrët 5, 6, 7, 10 mi, tha. Dekor, ti thash, unë do interesohem, do gjej. Bileskjë, maskara, me plot gojë, maskara. Më ka prish edhe me 3 mishë. Êshtë i pak fjallë rëndë për një sasë mjëtësimi. Më ka prishur edhe me 3 mishë të mirë. Se vajta mora borsh të kata, sa i shtova vetë që i plocova 10.000 dolarshin për filluar punë. Po. Se më tha, do t'i kthejmë për një vit, 2 vjetë tha e ka... Atere, kur ja ke dorëzuar parat, 10.000 dolar? Në lushnja, moj, në plugë, aty. Në plugë, në qëfar viti? 2005, moj, në nëndorë të 2005. Nëndorë 2005. Mos me të thone në datën, 10 nëndorë 2005. 10 nëndorë, akoma dhe më mirë që më bani më ndë datën, Zoti Raimond. Si mos bajme, nuk ishin 10.000 lekët e tjeni. Po, sigurisht. Janë 10.000 dolarë. Zoti Raimond, unë e shikoj që ju po e dëgjoni sërisht, kjo është një histori që nuk është e re për ju, apo jo? Tani, mund në thoni dhe ju versionin tuaj të njojës me Zotin Dimitër, apo Gjimin? Të qërën kam? Po, tani, si dëshironi, s'ka problem, ullur, gritur, nuk ka problem. Si të ndjeni ju vetën më mirë? Qëfar tha Gjimi? Po? Janë të gjithat vërtetë. A, më gëzom këtë fakt. Po. Do më dhe ju e pranoni historinë. Sigurisht, të gjitha. Këj i pranon. Po. Kur i qova unë atë letrën për në gjykat, po? Do të edhe në gjykje, thashu. Po. Unë vitha, e në thënë, kur të kemë do t'i japë? Pse, që është, kur të kemë do t'i japë, ka galu 12 vjetë. Qa po bretë këtë, thashu? Po. Të kam ardhur këtu për të thënë që unë nuk jam mashtrues ashtu si thuti. Mashtrues? Çfarë pretendon kur vdesim mja për shlegët më? Ta diskutojmë. O shoku. Po, tani nuk është mja për shlegët. Po, duroni një brejush 12 vjet për 10.000 dollar. Po çfarë ju them mod? Jimmy, edhe një herë të lutem. Pra ju pranoni një pjesë të historisë, më pas thoni që nuk është e vërtet. Pra kush pjesë e kësaj historie është e vërtet? Nga 100 lek dit i kam thonë, mërpler, 100 lek dit, kishe vot. Një minut, zotë, një moment, alëm dhe Raimondit. Ta digjojmë një qikë, qërë do thonë, ta digjojmë pak. Që ti njërë që ti do për? Po ta digjojmë. Fakti fletë që edhe më gjyqë ta, unë do vi, për këtë kemë do t'ja. Pra Raimond, të lutem, vazhdo. Unë Gjimit i kam marë 5.000 dolar fillimisht. Pra i ke marë 5? Po. Ndërko që u tha 10. Filimisht. Me marveshjen, mas një vitit i jap 6.000 dolarshin. Në vitin 2005? Gje për të cilin kjo nuk e tha. Po. Gje për të cilin kjo nuk e tha. Në vitin 2005? Dhe 2005. E pra. Shkuma dhe atje që tha, shkuma atje pa mu knaq, po, shumë bugur. Po. Unë pregatitesha për të marrë një kredi. Po. Pregatitesha për të marrë një kredi. Edhe i thash, po më ndimove me 5.000 dolar, mas i viti, ne do e lajmë 5.000 dolar, Gjimit i përqeu, që erdhin atje, pap, mëse qenë, si që tha vetë. Dise, Gjimit të konë përqeu. Po më përqeu, ma, se unë jam punëtor, deshe me punu, nuk jam në shtus, më zotë mi. Unë jam punëtor. Gjimi, unë s'kam folas njerë, as kam fyra së shaj, dhe as kam për të shanë herë. E di pse? Ora, unë po të lafroj të ashtjere. E di pse? Unë po të lafroj mërti. E di pse? E kupton, shto me tonë 10.000 dolar apo jo? Shikro. Atere ka qenë 1.360 dolar. Kur isim shok, janë 30 milion lekër ti. Unë e që e prap shok. Më pëlqen fjale që të toni që e konsideroni shok atum, apo shokëria mbahet edhe në basë të një besushmërie, zotë Raimond. Shikro. Ju besimin e keni humbë. Unë jam pen, mërti, motrajime, unë jam pen, i këti zëtë nis dinakrit këti. A, dinakrit? Me një dinakrit këti. Edhe pse jam peni, kësaj unë prap e pranoj që ja kam marë. O pse dinakrit?
ja kam marr peng, sepse erdhi më tha, hajde të bëjmë një deklaratë dore. Po. Që unë të shlirojmë. Po, po, ma shtrojse, po, ma shtrojse, deshin njerëzit që i patamor borë. Kishe të drejtë, më vla. Do një njerëzit deklaratë për me, ku i ke që legë, më kishe të drejtë, kishe të drejtë. Gjimi, ja, i ka marrë filoni. Gjimi, ajo tavolina është e klanit, se mësë të tyhen edhe pasaj. E, ma sa bo kjo tavolino, për jo, kishe shumë të drejtë. Dhe unë të bëra një deklaratë. Dhe deklaratën ja kam bërë me noter. Jo, si ke bërë deklaratë, i ke bërë kontratë uhaje. O, është kontratë uhaje, o, është kontratë uhaje. Po, mirë me kontratë uhaje. Po, jo, se më rrë. Po, ma e forë se deklarata, pra ndaj po të te. Dhe, ka qërë, bravo qërë, bravo qërë, bravo qërë, bravo qërë, bravo qërë. Kë ka rrë se që ka bombit, zonja Endi, kë ka rrë, i thot deklarata. Po, s'ka problem. Tani, të lutëm, emocion ka daj. Kë kushe di sa ka më shtru, mas me emër. Ja, ta di gjojmë pak, ta di gjojmë. Urdhram. Po. Bëm kontratën që unë ta shliroj Gjimi. Po. Dhe keni bërë në vitin 2008. Në vitin 2008. Pra, 3 vjetë në basi është dhënë parat. Nuk ishte kote të më thejtë parat. Kur bëm të... Në 2008, po. Për ta shliru Gjimin, sa do Gjimi, thash. Ta shkrujmë edhe 10. Po, 10 ta shkrujmë. 10 më Gjimi shkrujë, thash. 10 më Gjimi shkrujë. Ndje kërë. Unë e kishtë të mashtrim. Ki quatë mashtrim që ma theje që erë dhe firmoti një kontratë u amarë. Zonja Eni. E që më rejën të ofë të e. Gjimi fletë për shumën. Pra ju s'keni pasur 10.000 dolar, po e keni vënd 10.000 dolar. 10.000 dolar ja kom dhëmë dorë tit. Ka ble makinerit, ka ble generator, ka ble shirëse, ka ble traktor. 5.000 dolar. Se vërtetoni do, zotë i rejën. Jo, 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 të lutëm. Po s'ke dokumenta. 5.000 dolarësin ja kam marë. O, të jam dakord, po këtë dokumente, ai ke letrat atë. Jo, jo, e kam këtë. Po po e pyes për 5000 dollarësh. A ty ke 5000 dollarësh për një vit? Po 2000 dollar. Se çfarë bëj ti? 2000 dollar. Na jini. Na jini. Jo, ti na që përdori Gjimi ke unë. Stram, nuk më ke dhënë 10000 dollar, më ke dhënë 5000 dollar. A, kjo është problem, në qofë se ju insistoni për 5, po në fakt keni firmosur për 10. Ke firmosur për 10. E gënjeva, e mashtrova unë të, ishte kalamaku, në i ta shumë, na 5 në shkuj për 10, Atëhere, dhe gjo Gjimi, o Gjimi, në ke burni, thuaj që të në ke dhe në 10.000 dolarë, në ke burni, edhe të tregojmë se kush është mashtrusi, në thuaj, që mi ke dhe në dorë 10.000 dolarë? Edhe me kokë të madhe, dolarë edhe me kokë të madhe. Mi ke dhe në dorë? Edhe me kokë madhe, si që ka qenë atëhere dolarë. Unë dhe t'i bëjnë pyre, kur fillum bashkë punë që u knaqë, batje, kur fillum bashkë punë, sa të paguja në ditë? Sa merje në ditë nga i 5.000 dolarësën, sa i merje në ditë, merje 10.000 lekë në ditë, dhe i meritoje edhe më shumë, se që qatë si sësyri për dhe dora. Që shkoshe ti në gradisht, bleshe një bukë, mershe dhe sa qepë, edhe hanim aty. Unë të mësovat lashe i erë, unë të bonat e endën, bonat e vazën e modë me rubinet mërë. Unë jam larë edhe me plurë jam larë. Këtu ka drejtaj, nuk i njën gjimë. Po? Por dinakria që përdoj pra, Gjimi... Pra, kush që ndronë të prang të i aktivitetit, lutem? Kush që ndronë të prang të i aktivitetit? Kush e ndisht të aktivitetit? Shkova edhe fillova të gatoja atë. Të dy bashkë. Pra, ky, Raimond, qëfar aktivitetit ishte ky? Me Gjimi në kishim me mushtjera dhe me vica. Me mushtjera dhe me vica? Dhe sa kishim sa copë? Po, 38 copë atëherë. 38? 38 copë. Dhe ju i blet me këtë para të zotit Gjimi? A, jo, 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 jo. 5.000 dolarësin e këti e hudhëm që përfundum qatim edhe bëm gjonë për të bëjtë. Atere, të themi, gjedhët nuk u blen me këtë para, juve bëtë thjesht godinën. Qarë gjedhëshme? Gjusme në do kini. Pra, mështjerat dhe vichat. Ja, nuk e di. A pra, si keni deri? Nuk e di. Zonja Eni. Ky kishte paran, blinte, jipte urdha, bëtë qatë. Unë do isha administratori, si pas këti. Se kur shkova me përmarimin të këshpia këtit, sa ko punove atje, zoti Gjimi? Ka mundësi ta kuptoj, punove në një dit atje? Punoj. Një dite, një dite. Punoj një vit. Nga në ndori deri prill që maron vichat. Nga në ndori deri në prill. Aty u qenë mua beti, kur i thash unë, mirë që më shkojnë me, tu numru vichat të rrët, si kur ma ga erë të mungoka, i thash unë. Dhe i së të duhet, du tha, ishte darkë. Kërja thashte, ishe në qënë i vetë atë. Po ju kurinit, ku finit, kurinit? Shtë duhet ty, thamë, edhe këtu gjenë. Si shme duhet mërë, o, ti, i thashon, për që për rritu, i thashon? Po. Me të patë ty, i thashon? Po. Unë për rritu që fitimin të atajnë për gjysëm, ku janë legët? Po mirë, juve rinit aty dhe vichat humbë? Po aty, po ku di gjonë të që? Ku di gjonë, ha, ajde ma thuj ti mu. Po arrije aty ty. Shka,
Zoreni, fillimisht me Gjimin, fillimisht i kam marrë 5.000 dolar për një vit 6.000 dolar. Prit, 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 prit. Ky është gabimi im, i pari. Që unë mora kredin dhe nuk e lava se duke një fjaqe nga shumë. Gjimi më doli, si më doli Gjimi të ashtë. E kuptohet? Po doli Gjimi se do paratë Zoti Raimond tani, jo të doli. Unë doli, nuk jenë kishtë ashtë. E, nuk kishtë dhe në legat ishtë ndarë dhe s'kishtë probleme. Po, po, Gjimi më ka dhenë 5.000 dolar. Po dakor. Joli e. Po e ke pranuar vetë, pra e ke firmosur dhe detyrimisht që këto janë 10 sot. Qa se regular. Po 10, dhe gjo, Gjimi të thoshtë që e avash 5.000 dolarshin, jo të thoshtë që i kam dhenë 10 për ble vegja, për ble këte, për ble këte. Se s'm ka dhenë 10.000 dolar. Më ka dhënë vetëm 5.000 dolar për një vit 6.000. Ska gjithë. Gjithë më E kuptove? Oli, Amardi, ajte një këtu. E kuptove? Okay, vetëm një sekunde, janë këtu, janë këtu, janë këtu. Po, qëndroni pa këtu të dy sa të bërë një mesaj promocional. Okej, okay, faleminderit, mund të shkoni. Jemi në seancë të ndërmjetësimit të shemin e gjyq, kemi zotin Gjimi, kemi zotin Raimond, të cilët kanë një konflikt me styre, të njësur shumë vite më parë, një miqësi e lindur, më pas e shoqëruar me peshk në oborin e zotit Raimond, miqësi familjare, por që kjo miqësi shndrohet në njarë miqësi, do të themi, më pas sepse për disa para borx që i ka dhënë Raimondit, ja ka dhënë Gjimi, sepse do të ndërtojnë një biznes bashkë. Unë kam dy pytje, dy pytje. Pytje e parë është, ju thoni që ju ka dhënë 5.000 euro, 5.000 dolar, 5.000 dolar, më falë, ndërsa Zoti Dhimitër thotë që të kam dhënë 10. Kjo është pytja e parë që unë bëjë. Cila është e vërteta, sa para i ke dhënë Gjimi, Raimondit, sa para i ke dhënë? Referohu dokumentave që ka Endi Qobani. Pra, ju thoni që me dokumenta i keni dhënë 10. Ndërkohë Raimondi tha, bëu burr dhe më thuaj sa më ke dhënë realisht. Lëre dokumentin. Ai ka thënë shumë gjona më. E di çka ka thënë kur të marr lekët, kur të marr lekët e për ndjekurve politikoj, për ndjekur politike. E do të shlyej një kokërm kokërm thotë. Ndërkohë, çfarë do ti marrësh? Ndërkohë Raimondi thotë. Ndërkohë Raimondi pas ka marrë edhe kredi, nuk e di me i bank kontë. Po. Raimond, cila është vërteta e 5.000 dolarve, apo 10.000 dolarve? O, zoti Ardit, zoti Ardit. Pra ju keni marrë 5.000 apo 10.000? 5.000 dolar. Ju keni marrë 5. Dhe 5.000 dolar, ky është paguar, në këtë 5.000 dolar është paguar 10.000 lek dita. E meriton të dhe më shumë. Po, se përse qaj shifë të syri për të dorë. Ky është paguar për punën që ka bërë. Po, për punën që ka bërë. E meriton dhe më blanë. Po, jo brënda peshës. Po, jo brënda peshës. Borgji nuk është këthyre. O, një, digjo. Jo, i kom thonë 10 dolar në dhe. Jo, të më paguar. Pra 5, po pëse thot 10? 10 është bërë, aty është bërë dinakria. Aty është bërë dinakria. Po, ti pëse pranove? Unë për shirurgjimin pra nga... Pra me të mirësitë, Raimondi, Gjim, me gjitha të të janë fjallë tani të të nga pa dëshmimtare, Gjim, nuk mundi... Unë me të qeshë në një zekjetë, thoja, o grefë, po ti që ke të reguar të mamë dinak, të mamë, të mamë odise. Të lumë, tani, prit pa. Të lumë. Atere, vedot, varianti i Raimondit është ky. Si pas Raimondit, a i ka marrë vetëm 5.000 dolar nga zoti Gjimi, dhe thot, për ta çliruar nga borxhlinë. Po mirë, po, a janë me varianti, apo jo? Variantin e Raimondit. Po hajde të t'japun ty 5.000 dollarë, ne shkojmë po. Ke notari, do firmosesh për 10 më zotni. Në qofse ta, në qofse. Po, a një minutë, po mirë, po mirë. Një minutë. Po, a po si atë? Jo, ja po shpatje prit një moment. Çfarë po thot? Një minutë pak. Në qofse një moment. Ja një moment flasi Arditi, të lutem, Raimond dhe pastaj, po, me radhë, me radhë, po. Një minutë pak. Në qofse do ndodhte me Aldon Lipen kjo gjë? Si? Aldo është regjizor i programit. Ah. Po, me të cilin unë njëm prej shumë vitesh. Në qofse do ndodhte me Aldon kjo gjë, unë symbyllur do të firmosja. Sa vjen një Aldon më zotë? Aldon hy. Kam shumë vite. Ne u njofëm aty duke hongër peshë. Të taksia, kom njofët të taksia. Duke hongër peshë u njofët. E, ku të kutë më zma fusë, se sa trau këmë. Pra, unë do kisha firmasur. Ati a për një pytje? Ja, një moment. Ati a për një pytje të lutëm? Dhe unë të e mardit që prap, morali i kësajnë sanë se nërmjecimi mos jetë që miqve mos të besojnë. Miqve të besojnë, pa dyshim, por në bas të disa regullave të caktuara. Dhe misia ka regula.
Nuk kam misi pa rregulla. Dëgjore. Pra dhe ky është një rregull i cili duhet konsolidohet me smish. Të bëhet një dokument të njihet i uha dhe më pas të shlyhet. Besova se thash do punoj. Tani edhe besimi zoti Xhimi. Të lutem se ju keni zë shumë të lartë, unë nuk ju mund dot. Të merresh me Viçra në 2005 ishte lekumok. Tani të merresh me Viçra edhe kjo është një punë shumë e nderuar, të lutem. Zonja ju zgjodhët vetë. Të kaloj ke pyetja e dytë. Atja bëni një pyetje tek po. Ja bëj një pyetje. Po bëja pra, Raymond, lutem se s'kemi shumë kohë. Do të thojë edhe noteri ka dëgjuar, na dëgjot, do na dëgjot tash. Në sy mi ke dhënë në sy noterit ato 10.000 dollar që i kanë formuar aty. Ah, po, normal. Është një pyetje kjo? Mi ke dhënë sy noterit që i kanë formuar aty. Ha, ha, Jimmy, kjo është pyetja. Përgjigju kësaj pyetje. Dhe të shohim se kush është më shtrues. Publik, na ndihmoni çik më më. Jo, çfarë përgjigje ti ha? Publiku të ndihmoj. Çfarë të them ti tash? Publiku vetëm të ngjoj. Ka rëndësit modhe se ku i jetë vetëm të ngjoj. Po, po, a i jetë në pëndru. Po, unë jam pengi ati të kumeti. Jam pengi ati të kumeti. Jo, për të lafarën. Në fakt nuk citohet as pak se ku janë këmbyrë parat. Êshtë e vërtet? Po, në këtë dokument. Më vjen keqë, më i punesht. Moj me zot. Po, tani të vjen keqë, të vjen keqë. A ke firmosur me zotri? Në ka zot të tregoj të vërtetë. Po, mi më dakur të janë. Unë me zot të dhem 5.000 dolarë. Ku ti do ndon? Mi ka dhënë xhim kur ikëm rrugës, kur ikëm rrugës pa nat, që po ikni për punë. Me fjalë, ti pas kanë dhënë ke noteri. Po si noteri e pas ka shkruajt në syn tim i më vjen keq. Më vjen keq, edhe noteri do na shoj edhe. Po e ke shumë gatim që se ke marrë noteri. Nuk janë, nuk janë të vikim me noteri. Të lutem, nuk kemi shumë me noteri. Noteri keni vajtur ju. Noteri certifikon, të lutem, dëshirën dhe vullnetin e palëve që paraqiten për parati. Të lutem, nuk ka lidhje noteri këtu. Zoti Xhimi, profesioni juaj kush është? Mashtrues. Jo tuaj. Mashtrues. Profesioni im. Njeri më të dashëm nuk e. Sepse unë jam bo keq edhe me të shtëpisë. Po s'po flas për komor borxhe e nekë shtëpia. Ke njerëzit e mi të afër, edhe nuk ja kam kthyer. Po këto ky maskaran nuk i di. Po, do të kapish edhe me njerëzit. Po kur tha je duke ndar nga gruaja, pse arsye ishte kjo? Po. Xhimi. Un po ndaj nga gruaja të tilla, dëgjoj, të tilla problematika edhe familja prishe, edhe familja prishe, nuk diskutojmë. Xhimi. Po. Xhimi, un të kam më ke dhën 5000 dollar Xhimi dhe mos gënje. Se po gënjen, se do të marrësh përgjegjësi për këtë gënjeshtër Xhimi. Do të marrësh përgjegjësi. Kurse un mbaj përgjegjësi për parat që kam dhënë. Mbaj përgjegjësi për atë deklaratë që kam dhënë, po normale, po. Për atë jam pinja se deklaratë. Po më ke dhënë 5000 dollar, jo 10000 dollar Xhimi. O zoti Raymond. More vesh. Juve që bëtë zgjedhje, do kishit ortak zotin Xhimi. Më fal, a duheshin pak njohuri blektorale për mbajtjen e kësaj stalle? Kishit në njëri tjetër që i pulonte? Xhimi thjesht i pëlqeu vendi, i pëlqeu ambienti dhe ishte... Po kush punonte realisht? Se tani këtë s'kuptua. Po unë me Xhimin në punosha realisht. Edhe juve. Juve keni një uri. Unë punoj prapa atje, maj. Po ju lutem me zërin. Me zërin ju lutem pak më ullët se nuk e përballoj dot. Jeni në zëra dhe tonacione shumë të larta. Ju lutem. Pra ju keni një uri blektorale... Pra e njihni blektorin? Po un jam prapa atje më i punesh, prapa atje do të punoj. Po, kam filluar pra, e parë. Ju jeni amator në fakt, por e ndiqni këtë. Jeni amator në fush. Po jo. Aty rrisën çifet këre. Oh, e di sa borxhe ka bërë. Jo, tani për të mçepur ky erdhi këtu, të lutem. Po ky erdhi këtu tani. Po jo mua më bra më. Unë do zihet. Po ti më mçepur nuk do vinte. Unë kam ne 6 muaj aty më zihet kom gjatë. Se ti ske skep ti po ti mos gënje. Mos gënje zimi, po se po gënje. E rri në për stalla, e rri në kje stallat e tjerë. Po ja ne i gjithëm e dhe erdi, zoti Xhimi, tani, duhet falenderuar për se kam luftuar dhe do vazhdoj të luftoj. Do vazhdoj të luftoj për pronën ti me Xhimi. Me përdi shumë mirë. Me push druni, nuk ka me push druni ti. Tani, bashkëpunimi juaj, e dhe një pytje të fundit arruzit, se po menë shumë e dhe erdi. Ashtë me push druni, dhe ashtë me push për vërtetit. Raymond, koha po mbaron dhe nuk sqaruan të lutem. Xhimi, të lutem, po mbaron koha dhe nuk po sqarojmë disa elementë që duhet i kuptojë dhe publiku. Tani, ju ngritët të aktivitet, zotri. E regjistruat si aktivitet? Ishte legal? E kam të hipoteku, me mune. Po, e ke dhe të hipotekuar, shumë mirë. Më lejo të të bëjtë sa pyetje që të kuptojmë. Sa ko vazhdoj ortakëria me zotin Xhimi? Me zotin Xhimi vazhdoj ortakëria vetëm 8 muaja një vit. 8 muaj një vit, shumë bukur. Kur Xhimi e pa që unë bërë... Po, të lutem. Prit, komik. Prit. Po, të lutem, të lutem, të lutem. Në prit, komik. Bora çantan kurrit si 100 metra rrugë. Pra jo një vit, po themi 10 muaj. 10 muaj, mirë, 10 muaj, shumë mirë. Xhimi,
kur erdhi që filloi punë bashkë me mua, Jimmy kishte ato probleme që po i kaloi unë sot me familjen. E kupton? Në mëngjes pastaj më thotë Jimmy, ktheu, ktheu Jimmy, mos e Jimmy, ktheu. Atë ta zhysh prapë Jimmy thotë ky. Vetë dëgjoj. Nuk thënë prapë. Lutem. Dëgjoj. Unë s'ta kam prek asnjëherë te familja. Asnjëherë s'kam prek. Po ti kur dërdhë kur dërdhë lot. Kur dërdhë lot për Jimmy. Çat kam prek. Ose drita ime vën. Kur dërdhë lot. Shkoj në shtëpi e të kërkoj paratë mia. Djeshtë Jimmy. Jimmy, Jimmy, prit, më dëgjoj, më dëgjoj deri në fund, më dëgjoj. Sa unë shkruaj deri në familjar, shkoj deri në fund. Ai është Jimmy, të lutem. Jo nuk vë. Mor player. O Jimmy. Edhe jo shkoj deri në fund. Ne kdal krah. Një bërvë. Na fjalët që ndonë. Atëre kur unë tjepja, kur ne punonim bashkë dhe hanim bashkë, isha i mirë. Isha i mirë, Jimmy. Po qa haqë, isha i mirë. Usë qenë, pasaj qenë, sa haqë dhe qepën nërë. Jimmy, mos që ka që pas mirë njësë, Jimmy. Zotë Raimond, të lutem. Mirë që fillova me këtu. Zotë Raimond, që morë erë në pilafit. Tani, faktin tjetër, mbas gjithë kësa ndodhije shumë të rëndë, që ndodhi mes jush. Vetëm një sekundë, ajde. Oke. Juve keni firmosur një kontratë uhaje si kundër e pranuat, para noterit Ilirian Isaj, të cilën e përshëndesim, i kërkojmë ndjesë që po e përmëndim në të sansë, dërmjetësimi, në datën 24.9.2008. Me që pa, juve në fakt nuk e thatë të detyrim, dhe normalisht, Zoti Gjimi i është drejtuar gjukatës. Duhet a din edhe publiku, në momentin kur firmoset një kontrat uhaje, jo deklarat notariale si kundur ju thatë, ju keni firmosur një kontrat uhaje e cila është direkt titull ekzekutiv, pra vetëm mjafton të ekzekutohet me antë një urdhër ekzekutimi, të cilin Zoti Gjimi pa tjetër që e kanë drejtuar njërës të ligjit, i kanë thënë shko në gjukat dhe në datën 10.5.2011, gjyqtari të lutem, më lejo të shpjegohet. Të lutem. Do them aty që ku do ja. Në datën 10/5, pra të lutem, në 10/5/2011, pra 3 vjet. Mbas firmosjes së kontratës së UHAS, përpara gjyqtarit Ardian Kalia, të cilin dhe atë e përshëndesim, ka dalë lëshimi i urdhrit të ekzekutimit. Pra, gjithçka nga ana ligjore është përfunduar. Me çka kam kuptuar, zotria ishte drejtuar dhe një zyre përmbarimore, e cila akoma deri sot, pra nga viti 2011 deri në vitin 2017, nuk ka arritur të ekzekutojë këtë vendim sepse nuk ka gjetur asgjë për sa i përket një pasurie të luajtshme ose të paluajtshme në emër të Zotit Raimond. Ky është një problem i cili ndodh rëndom. Në momentin që merren UHA dhe në shifra ndoshta dhe më të mëdha apo dhe më të vogla, detyrimi që i caktohet nga ana e gjykatës personave të cilët e kanë marrë, bëjnë të tilla tjetërsime të pasurive dhe rezulton që ato nuk kanë asnjë pasuri në emrin e tyre. Ky është një problem mbar shqiptar i cili duhet të merren masa si nga gjykata, si nga zyrat përmbarimore, si nga dhe vetë hipoteka, kur ndodhin të tilla kontrata uhaje, këto duhet regjistrohen direkt në hipotekë. Sepse normalisht duhet mblokohen të gjitha llogaritë e personit i cili ka këtë borxh, deri në momentin kur ai të shlyejë detyrimin ndaj personit që i ka marr paratë. Kjo gjë nuk ndodh ardhit dhe jemi akoma dhe sot në të tilla konflikte si kundër Zotit Dimitër me Zotin Raimond. Tani, Zoti Raimond, unë e thash që në fillim, ju falenderoj shumë që juve pranuat të vini këtu, pranuat edhe publikisht që njihni këtë borxh, pranuat një kohësisht që keni firmosur dhe një kontratë uhaje, në mirëbesim si kundër thoni ju, mua më habit fakti që nga 5 ju firmosni 10, është një çudi, megjithatë ju e pranuat, atëherë detyrimi juaj sot nuk është vetëm 10.000 dollarë nderuar. Sepse kjo hecën me kamata dhe me gjoba. Pra 10.000 dollarë. Por ja komplon pa kamat për ti, pa kush është ai që ta le pa kamat? Sigurisht. Jo, po ja shpjegoj. Dhe nëse ju e lini dhe pa kamat, edhe ky është një vlerësim që i bëni. Pra ju kërkoni thjesht dhe vetëm 10.000 dollarë? Pa temë më të morë ti se ti. Shumë mirë. Po. Zoti Raimond, pra jemi në vitin 2017. Ky borxh është marrë që në vitin 2005. Pra me letra është më vonë. Me letra më vonë. Sigurisht, po këtu pranua që në 2005-ën. Me letra është në 2008-ën, dakord. Në 2005-ën është marrë vetëm 5.000 dollar, jo 10.000 dollar. Po ju s'keni asnjë dokument të vetë. Kam rrejt telefon. Më vjen keq më bunesh tash. Jo, po si dokumente. Unë zinit jam, ju më drejtojni. Dera ty ku ka drejt, aty ku gjinjen gjinjen. Jo, dakord, pra, po keni ndonjë dokument të vetë. Unë jam pejnë asaj, e kupton ti?
Unë jam pengë. Raymond, të lutem tani të flasim me rall. Atëherë, meqense ju thoni dhe jam dakord mor që të ka dhën 5000 dollar. Ku e ke dokumentin? Se ky zotria ka një dokument. Ti ku e ke dokumentin? Po i lum, po i lum, po i lum. Pra, dakord, pra, po këtë po themi tash. Tani do të lexoj dokumentin, jo të shoj fjalën tuaj. Të lutem. Kupton, mbaj mend këtë. Vaj duti që vodi, nuk ka faje. Mbaj mend se unë nuk flas. Unë nuk flas Xhimi. As me të vrar, as me tash. Unë merrem vetëm me punë Xhimi. Tani, meqense ju merreni me punë, kur mendoni dhe shpresoni që do ta shlyeni borxhin? Kur unë të shkoj aty ku duhet. Urna. E kupton? E morë vetë si kam fillu. Un jam mu më shkatruan, un edhe mu më shbër padrejtësi më i burnesh. Edhe mu më shbër padrejtësi dhe kam 8-9 vjet që mu qoftë komisariati, qoftë prokuroria, po. Qoftë policia shtetit. Keni pasur dhe ju shumë probleme ligjore në fakt, dhe mi keni shpjeguar ato. Me Veshqip kam 8 vjet që luftoj. Po këto janë probleme tuaja, zotë Raymond. Zotë Raymond, në fakt, më mohon gjimi. Pyetja e dytë që unë doja t'ju bëja. Po, që nuk e lam arditur në fakt, kërkoj mbjes. Pyetja e dytë ishte, e zëm se nuk janë 10, po janë 5. Po. Ju për këto 5.000 dolar, i keni thënë që në krye të një viti, unë do t'ju kthej gjashtë. Gjashtë, po. Po. Dhe e pranova këtë. Bukur. Pse nuk ndodhi? Kjo ishte pyetja ime. Po sepse nuk ndodhi? Sepse nuk ndodhi, Xhimi u kënaq se do të vitej me punën. Ja një moment, Xhimi të lutem. Xhimi të lutem, Xhimi. Një minutë. Xhimi nuk i pranon këtë gjë. Një minutë, Xhimi. Kjo është pyetja ime. Pse nuk nuk i pranon këtë gjë? Pse? Çfarë jam? Unë ai s'ka morrë. Xhimi të fatit unë nuk e dija ti ishe mos binjon. Jo, një minutë. Unë sot e njofta që Xhimi është mos binjon. Sot e njojte, mbas 20 vjetësh. Çfarë përmendë bukën? Zoti Raymond, nuk ju përgjigjet pyetjes time. Po vllai. Pra, ju thatë sepse ishë mos minjohës, prit, pse nuk ja këthyet ju këto para? Sepse kërkoj Xhimi që të punonim të dy bashkë. Kërkoj, u knaqë. Po, Xhimi, po më vjen keqë më Xhimi. Në prill. Më vjen keqë më Xhimi. Më vjen keqë më Xhimi. Në prill të 2006 të rrëmë në largova. Rrimë pak. Deri në 2008, se nuk dhe kokrën e lego, do kokrën më shtruzit. Një minutë, a mund të qëndrojmë pak këtu? Xhimi t'i dha ato para që të ishte bashkortak me ju, apo ju një minutë të lutem. Të ndajshim o vla fitimin. Një minutë. Të ndajshim. Pra, u fut. Bravo, bravo, ja po të tha. Ja po të tha. Të ndajshim fitimin për gjysëm bashkë me Xhimin. E ndati u fitimin? Po, nuk arritëm me nda fitimin. I vice gjysë mora, unë i vice gjysë aji. U shdukën tre vica. Po ju pëse nuk e kështë qëtë? Ti e bërë pytër shumë bukur. Dhe Xhimi, unë e kam njofë Xhimin me njeri me zemë shumë të madhe. Po sepse ti jetë ka që të shkjeri, pa të tregojt vërtetën. Po tregojt vërtetën, ba janë kërë e kërë. Rrim pak të kërë. Një bim, i kërë papicet shilodër, se po mbrek të të shkjeri. Këto 5.000 dolar, Xhimi, me rallë të lutem që të marim vesh. Këto 5.000 dolar, kur ti dha, ti dha si bashkë aksioner, më falë pak, dhe ju doja këthenit më mbrapa duke e nëzjerë nga këj biznes, apo ja u dha për të futur dhe për të ndarë fitimet bashkë dhe për të punuar bashkë? Në fillim një dha si në formë borgjim me interes. Sindim ja ka dhënë, si borgjë, po. Ja u dha që të ishit bashkë, apo ti dha vëjë këtë biznesë dhe unë s'kam punë me këtë? Këto i kisha unë borgjë. Po. Për t'i dhenë fund vitit 6.000 dolarë. Por ju eftuat atë që të ishit bashkë në këtë biznesë. Xhimi erdi pa, u knaqë, atë vit punoj dhe unë, hajde mërë punoj. Po. Erdi punoj. Inone, atë vit punoj, bë. Të luta unë të, e? Po, u lute më Xhimi. Orë, ti bërgjën e klientët që punojsh atë që i pali qenë për kjo. O, të kërë që, o, të të trejnë. Tani, Xhimi, juve me zorë nuk qëndruat atje, apo jo? Xhimi. Ju deshët të qëndruat. Me zorë jo, po jo, jo ju luta unë. Mirë, dakord, ishë dakord. A im thote, hadi jërë, hadi, e thashë atë e gjatë e pisët. O, Xhimi, Xhimi, unë jam kokra mashtrusit sepse jam pengi asaj. Asaj që ke bërti, asaj pa qavuresh. Qarë me qarë? Ai zotria ka të kërkojnë për tërën, ai zotria. Ai zotria ka më për tërën. Raimon, ka është dokument i gjorë, do të imësojmë tërë shqiptarët që ti përmonë të tila. Një minutë parë. Do të ju që të tërkojnë për tërën. Ju jeni pengi asaj në vitin 2008. Ndërko, parati keni marë në 2005. Prisni pak, kanë kaluar 3 vite. Ju jeni pengë pas 3 viteve. Por që nga vitin 2005 dhe në vitin 2008, pyetja ime insistoj në këtë gjë, është përse nuk ja kthyet këto para? Sepse mu ma shkatruan pasaj. Ma vodhën, ma dhunuan, me armë zjarën, ma shkatruan dhe më bënë gjithë. E kupto? Biznesin. Biznesin e shkatruan fare, totalisht. Dhe kjo e kanë... Xhimi, mos u zgërdi
Kjo është e vërtet. Mos u zgërdhizini. Është e vërtet kjo gjë. Mos u zgërdhizini, morë vesh. Është e vërtet kjo që ja kanë dhunuar. Ka hyrë se ky borxhe. Dëgjoj. Sa kur zotëri. Kur bie hona, se ky ka ikë përpara se të shkatrohesh pronë. Kur bie hona, tren me kahia vet. Kaç borxhe ka ky? Ky ka ikë përpara se të shkatrohesh pronë. Ai ka shkatruar vet gjitha. Doli konkluzion komisariati i Lushnjës që i ka bëu vet gjitha. I kanë bëu vet gjitha, e deklaron kë? E deklaron kë? Deklaroj. Po të lutem. Pse ikat një? Të lutem. Do ta tregoj unë ty bashkë me komisariatin e Lushnjës, me prokurorinë e Lushnjës dhe me policinë e shtetit. Të lutem. Do ta tregoj. Nuk mund të jetë anë keq bërsi. Sepse kanë thënë gjithë ata. Gjithë ata do të jetë keq bërsi. Përse një kanal më tej? Gjini, unë të kam borxhin. Një kanal. Unë të kam borxhin, sepse jam pengi asaj dhe unë do ta jap. Dhe faleminderit që e pranoni për disa të nerë këtë gjë. Dhe ky është qëllimi i seancës tonë ndërmjetësimit. Po, tregon të vërtetën se si ti kam dhënë ato para. Nuk ti kam dhënë dorë. E vërteta është të shi kur do japësh paret. Jo pare, jo, se të lekë zdu, dolarët. Gjimi, unë të kam thënë edhe me zyrën e përmbarimit, Gjimi. Qërme? Edhe me zyrën e përmbarimit kam thënë. Kur unë të filloj punë... Qa ke thonë ti mërë? Kur unë të filloj punë, ti do marrësh lekët. Kur ti të filloj punë? Se ti hike, ti më lenë gjysën të rrugës, Gjimi. Shko? Ti më letë, kujtojnë të more çantën. Se se tregon nenit, Gurdu, Raimond, unë nuk e bëjt do të nëmë ty, po ika. Gjimi, ke ikur, po shiko se ke këtu. Ke këtu, Gjimi. Nuk e bëjt do të në... Gjimi, ke këtu të thash. Atere, juve, pëse u larguat në korik, të lutem, pëse u larguat, Gjimi. I kisë të nëmët aty, i ike, Gjimi. Të lutem, ti bëjmë do një pytje, të lutem, po të lutem. Tani, ju po e bëni bashkëbisedim të. Zoti Gjimi, juve that që e filluat punën në Nëndorë dhe u larguat në korik. Në prill. Në prill. Korik tha i. Po, në prill. Atere, për që arsye u larguat? Sepse mungoj si tre viqa. Mungoni tre viqa, po. Po, edhe kur e pyta ishte darë. Po, ja, se kjo është problemi në fakt. Kur e pyta ku janë tre viqat, po qke ti tha unë kërteju ka krevati, si që ka më mërë i rakot. Për që ka marrë tonë? Fitimin të dajmë për gjithë me ta. Po, mërë, kur unë bën viqa, se kam që në fillim që u pyro. E kuptut të si? E kuptut? Kuptohen? Të lutem, Raimond, kush i mori tre viqat? Fare mirë, viqat mund t'ikin. Mirë, tre viqat, kush i mori, të lutem? Tre viqat, kush i mori? Kush i mori tre viqat? Ti vogën dhe këto. Po jo, moj burnesh, jo. Ato viqat u shqitën... A, u shqitën? Jo tre viqat. Po u shqitën tet viqa... Tet viqa, po. Se unë shkolla... Po pra, të nasë seriologi, prit. Shkolla dhe mylla bilancin me 3 janar të 2007-ës në mëngjes. Po? Bashkë kemi qenë. Ky i ku tiran 2006-s. Po, shkolla mbylla bilancin e bankës se kisha marr kreditin. Ti shikojmë pak. Dhe ky u josh me punesh. Kur filloi puna bukur, ky u josh, u kënaq, sepse edhe unë isha i kënaqur. Sepse duhet të kishte tarta. Po mund të shikojmë pak në moment. Ju ka dëgjuar publiku për gati një orë, shikojmë se si kanë votuar ata. Po më jemi. Raimondi. Ka natru. Publikun e ka bërë për vete Raimondi. Si shpegon, zoti Gjimi, këtë gjë? Po, ku di gjonë të shi? Dun që të zenë mik me hapat e protokollin e mashtrimeve këj që të njësojnë dhe në këto. Shkom që të themë. Zoti Raimondi, si shpegoni ju që publiku ju beson? Ka drejt, më vë. Si shpegoni ju që publiku në shumicën e tyre ju beson juve? Me Zotë, se unë jam besimtari i Zotë. Ta një dërini Zotin në këto momente, se Raimond, të lutën. Unë nuk jam e vërteta, por tu kam ardhë të balafaqohem me të vërtetën, edhe pse e vërteta është e hidhur për mu. Sot e vërteta është e hidhur për mu, por unë balafaqohem me të vërtetën, dhe nuk e kam frikë të vërtetën. Cilat janë shanset që ju t'i këtheni parat, Zotin Gjimi? Shanset janë kur unë jam një biznes i shkatruar totalisht. Zotin Raimond, kjo është një retorik që ju përdorni tani. Më vjen keq që e thoni këtë. Jo, në kuptimin e asaj që ju thoni që po unë e pranoj, do t'ja jap, ne kemi ardhur për një rezultat sot. Më dëgjoj të lutem, Unë kur të filloj punë, se kam filluar, jam në hapat e para, kam lëviz pak nga vendi, nuk jam quar, e kupton? Po 12 të priti kjo, 12 vjetë, 12 vjetë. Po unë kam 9 vjetë që s'kam quar dhe unë ka fshat buke ke familja ime. Dhe nuk e di se si kam dhe nuk e di se si janë. Unë kam hyrë në familjen time, vetëm ku kam vdik. Gjëndja juaj sot këtu për para publikut, pavarësisht që rezultati për ju është pozitiv, unë do të kisha një tjetër mesazh
për publikun shqiptar, sepse pavarësisht faktit që ju pranuat dhe erdhët, pranoni edhe këtë borxh që keni marr. Pavarësisht në shumën që ju thoni që e keni marr, por që atë që e keni firmosur, dhe un besoj që të gjithë këtu jemi me shumën që keni firmosur, pra është 10.000 dollar. Besimin nga ana tjetër që zotria të thotë un kërkoj vetëm 10.000 dollar, një shqiptar tjetër do të kërkonte 13, ë? Në bazë të përqindjeve në vitet nga 2008 deri sot. Megjithatë, edhe një herë, fakti që juve thoni po, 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 po kur vjen problemi për t'i dhënë, thoni po prit, se kur të bëhem, se kur të punoj, se kur të fitoj, atëre këtu, kemi afat më? Unë për 3 vjetë i jap lekët të fitë. 3 vjetë. Ka shka mundësi, s'ka mundësi, po shpirë. Mos më shifar ditë fare. Si? Se jetë unë pa mu. Po të shikoj si do reagojë mbas kësaj që tha zoti Raimond. 3 vjetë. Këma, këma do të... 3 vjetë shumë. 3 vjetë shumë. Atëherë. Nuk diskutohet fare kjo. Atëherë. Por, jo, 3 vjetë shumë. Për sa më tani, të kaftuar ky zotria në seancë zërmjetësimi dhe kushtet njeri vë ky. Pastaj juve i përgjigjeni kushteve që vë zoti Dimitër. Të lutemi këtu. Po mirë më i bëni. Pra, zoti Dimitër, fjala është për ju. Sa u dalë sot ditë? Data sot da ja punë java e parë qershorit, java e parë qershorit, po, 4 qershor. Po. 4 qershor 2017, po? Me 4 qershor, kush më garant? Ana ju dy. Ana ti. Po. Kush më garant që ky do m'japin lekët deri vitin tjetër me 4 qershor? Deri vitin tjetër. Deri vitin tjetër unë maksimumi, atëherë si më maksimumi. Deri vitin tjetër do vëm një kusht tjetër. Pra, të lutem. Deri vitin tjetër, maksimumi. Me qenë sa i tha 3 vjet. Një vit. Mund ta ndajmë borxhin në 3 këste? A monar? Si të jetë mirë për Xhimin që të rri që jetë Xhimi? A, po bravo, pra. Ja, kjo është. Kjo është. Si, si, si. Bravo. Xhimi, si të jetë ai tha. Se nuk është si kuptove. Si të jetë mirë për ty sot. Unë nuk merrem në vrasin e shpirtit. Edhe çdo muaj. Unë nuk merrem në vrasin e shpirtit. Ai është vrarë shumë. Ai është vrarë shumë. Zonjani, ta tha Xhimi. Po. Urdhro. Edhe çdo muaj, po t'japi 200.000, 300.000. Ah, bravo. Si të doj Xhimi? Leci. Si të doj Xhimi? Për atë. Për atë. Është trapaci për mua që trit janë numëroj. E dhatë një. E dhatë një. Por ama merr diçka. Edhe duhet të vi ke zyra jote ti japi. Po. Ne do të bëjmë një marrëveshje ndërmjetësimi që në çdo vit juve të jepni një këst. Biles më pak. Nga shuma 10.000 dollar, të cilën përsëri do ta vendosni ju të dy, nuk do hym në detaje sot, por në parim ose tjetrën sikundër thotë zoti Xhimi, çdo muaj ti lidhni një pension në një shifër të cilën ju e përballoni dot. Që të keni vetë ardhur për vete, keni edhe për Xhimin. Keni ju kaq punë që të përballoni këtë gjë? Apo ju vlen që një herë në vit? Pa e që mashtrime e ka për letër që. Po të lutëm Shiko, do bëjt marveshja dhe pastaj. Zotë Raimon, po presë një përgjigje nga ju sepse duhet a përfundojmë këtë gjë. Për ndryshe ka penalizime. Po pra, le të vendosë e sa do një gjimë. Në vit, ju e doni në vit. Zonja e dim që spranoj. Le të vendosi gjimë. E dim që spranoj bas 3 vjetës, sepse do kalon 3 vjetë, e do thot pasajon. S'kisha mundësi me gjithë, dërsa që i del mashtrimi që mujnë në parë. Që si që thashu. Po. Gjdo muaj... Pra e do gjdo muaj. Gjdo muaj 300 dolar. Po. Edhe shkojnë 3 vjetë ato. E ka të pamundur, Ta shti e shte pamundur gjimë. Ta shti e kam të pamundur, nuk fjas do. Po pra. Po. Atere, t'ja lëm njëherë në vit. Është më mirë gjimi njëherë në vit. Ja, me zonja, gjdo muaj. Gjdo muaj. Dhe i erë vitë do thërë shumë a vitin tjetër, vitin tjetër. Po me një kusë, unë që bërë kusë, s'kam fillu kuna la. Unë kërë fillu kuna të vjetë, po më regjën e ma, kom 12 vjetë. Po, kërë fillu kuna? Raimon, kërë fillu kuna? Atë e lejnë një vitë. Kërë mendon që e fillu kuna? Folëm bashkë dhe po të thëmë unë. Po. Kërë unë të filloj, unë do të njoftoj. Po. Dhe do të thëmë pasaj se si do... Po ta shi se kam ndorë unë me bunesh. Po se kam ndorë unë. Se kam ndorë unë. E kuptoj, nuk e kam ndorë unë. T'ju bëj unë një pyetje. Po. Pa që aty e mashtrimi. Qfarë konsekuenca shligjore ka nëse... Konsekuenca duhet ishin bërë, Artit. Ja, e kam fjallë në qofë se nuk respektojt. Urdri ekzekutimit nga zoti Kalia, ky zotri duhet jep të detyrimi në përmjet zyrës përmbarimore. Pra ndaj po them që është fat për zotrin që akoma sot ky vendim nuk është ekzekutuar. Pra ndaj po them, ky nuk duhet të vonoj më.
sepse zyra përmbarimore ka të drejtën që në gjithë pasurinë e tij, që mund të ketë në emrin e tij, fakte të cilat unë këto nuk i di, se nuk ishin pjesë e ndërmjetësimit, po mund të jenë nesër sepse zotria përsëri mund shkoj, dhe ta kërkoj këtë gjë, atëherë ai rrezikon akoma dhe më tepër. A mund mendon që mund të fillosh nga muaj gusht, Raymond, t'ia shlyesh çdo muaj për të bërë më? Se jemi në qershor tani që flasim, çdo qershor korrit. Ti lekët e tua bëj pazar me atë. Jo, jo, mirë. Po. Jo, po. A lutem. Okej. Atëherë unë nuk po flas më, si do ta mbyllim këtë marrëveshje? Pra, edhe një herë Jimmy, jo, e para një herë që fjalën pazar nuk duhet ta përdorim, ne po bëjmë një ndërmjetësim. Dhe ndërmjetësimi sigurisht që flitet me njërin dhe me tjetrin. Pra prandaj quhet ndërmjetësim. Dhe duhet jemi pak fleksibël dhe tolerant në vendosjen e një marrëveshje. Atëherë, meqense zotria të thotë dhe mua sikundër ma ka shpjeguar, po pret marrjen e një shume të hollash nga një fondacion, të lutem, i cili do t'i japi një ndihmë. Jimmy, juve tani këtë gjë e bët publike, keni investuar një ndërmjetëse e cila mban përgjegjësinë e kryerjes së kësaj marrëveshje ndërmjetësimi. Kështu që unë për para shqiptarëve kam një përgjegjësi të dyfisht, për ju dhe për ata. Atëherë të lutem edhe një herë. Dakor. Të jemi serioz. Pra, si do ta lëmë? Një herë në vit? Apo në momentin që do të filloj puna, muaj për muaj. Atëherë do të presim të filloj zotria punën dhe këtë do ta ndjekim bashkarisht. Çdo muaj unë nuk mund t'i përgjigjem xhimit. Në gjatë tash kur të filloj zotria punën, shatoj morën vesh të kur të filloj puna ime. Edhe kur të filloj, sepse unë është me periudhë. Është me periudhë. Është me periudhë më punesh. Është me periudhë. Po kështu atëre nuk do kemi zgjidhje, Raymond. Nuk do kemi zgjidhje. Është shumë gjatë 3 vjet. Si sta xhimin le të vrasim me bukë në gojë, s'kam çamë i bon. Pa i ka shës bajt do të burgun të thashe. Jo, jo. Se e ke bo hakti e. Jo, jo, të lutëm, të lutëm. Këtë moshë jo mund se duroj do të burgun. Të lutëm, të lutëm. Po që e ke bo hakti, e ke bo hakti. Ardit, edhe njëherë. Ne ram në një dakordsi. Borgji u pranua. Një marrëveshje do të realizohet. Sigurisht këto janë detajet për të cilat nuk duam të marrim më kohë publikut. Për mua është shumë e rëndësishme që këta njerëz u përballën, folën, komunikuan, ndoshta jo në gjuhën e dur, por ama nxorën një të vërtetë, që ky borx ekziston, që presim në bazën ligjore të cilën e ka vendosur gjykata të shlyhet ky detyrim, modalitetet do t'i vendosim më pas. Për mua është e rëndësishme, mund t'i japim dorën të paktën njëri tjetrit? Zoti Xhimi ta kërkoi këtë në emër të ndërmjetësimit. Është një model që ja japim shumë shqiptarëve. Ditë. Ti jap dorën në ditë. Jo për dalë se më infektohem mos te me dhe ndorën në atit. Urdro? Jo për se bëhem në unë me shtrus, nuk kë. Nuk bëhet ajo punë. A i të kur t'jabi legët, e ne jare bit me nojëm, me i dhe ndorët. T'jabi legët i herë mos te, qëf. Bile se në ti bëhem në mos me të aku se do. Atëre përfundojmë këtu, Ardit, këtë seancë zërmjetësimi. Do të përfundojmë këtu. Sigurisht diçka arritëm, jo gjithçka, sepse ju e patë vetë që konflikti dhe debati është i nxehtë. Me gjitha të, më lejo të them një fjalë të fundit. Pa. Besoni të misia, po të misia me regula. Faleminderit. Mund të vitja u japë ndorë një? Pa tit. Zoti Xhimi mirë mbafë shumë dhe. Ardit, ti e misia prishme, ti mja dhe shumë shqiptarë dhe shumë që. Misia jo nuk prishet. Ne mbjojme edhe unë këndoj, do të kemi të paktën pak muzikë pak muzik. Dhe anegri tani. Faleminderit. Faleminderit. Thank you.